Alo! Alo! O, doktor! Po ku je, o Flori? Po qa Flori e vlla? Po na thave sytë? Po qa thave sytë, o, doktor, po që, o, jem terezi ti e vlla. Po pse, që ka? O, robi, llafi e mana vlla, a je burrë, a s'je burrë? O, e di, po, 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 burrë, po, po, sigurisht. Po që, po që është kjo vlla, a e lam që të bësh e protesta madhështore ti, që të bësh aty, të ish... Po tash, o, shiko, plani kështu ishte, po që plani vlla, se ngela vetëm unë të pa vetën time lajme vlla, Rama kështu SPAK-u, Gjona, tas Amerika, s'po na e varë mo. Jo, jo, Edvin, Edvin, të ka qanë pacasa. Mos qaj, mos qaj, mos qaj, se të prishen syçka. Mos qaj, Po mos qaj, se të kam qanë. Protesta bëm, thyje me kryeministrin aty, futjem grusht aty. Po se thyj dot, ore, për kokë të gazit se thyj dot. Po e kap një thyni gjoma, dyret, gjonat aty. Po pse kujton ti se s'dua unë? Po me ka ti thyj? Ore, ty veje ca kërpudha nga to të digjini edhe. Po, shiko, këtu qëndron problemi. Që problemi kam edhe? Po, duhet ndjekur kërpudhat? Po. Duhet ndjekur me molotov? Po. Molotovi a bahet me benzin? Po, po, me benzin. Po, benzina ka shku 2000 lek, e ropët këtë popull. O, doktor, po. O, ti ke hallin tatë që je në pozitë, po ke hallin e popullit edhe. Po, pensionist jam dhe unë burri dheu. Po, pra, ata bëm për shpërblime, pra, 150.000 lekë aty. Jo, të faleminderit shumë, pra daj ta dham votën, pra të pension ta dham votën, po s'kemi lek, na duhen lek e të vinë. Po, ore, digje, ore, e di që të bëjmë, do ta bëjmë kështu, doktor, më gjë këtu. Ha, urdhë. Atëherë, kur të keni protestën tjetër të honën, Po. do t'ja ulej derën hap, vetëm hap e shtyje dhe futuni mrena digjni në gjë. Ke parasysh? A, po shumë mirë, jo, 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 Edvin, Që, jo, vlla? jo, se, po se thonë, thonë, E, thonë, që? llafe janë, A, thonë që ti e ke me të futme, që, vlla? ja ke në gardista në gjatë je dhe është ha u pastaj, ja. Oj, doktor, Urdhë. mos gjetë që fugën në zyre, vlla. Po sa shevat me to është tani? Oj, të shi, Po, vjen kej tani. Oj, për kokë të fugës, po them. Po, Po, mirë, po, po- fuge, hajde këtu. Pa, Pa, shefi, Po, Oj, zej për kokë tate. për kokën time, doktor. e, ta, I ka një tash. e, po, o, okej, Ha. dëgjo, Edvin. Ha. Lane çelësin ose derën hapur, se do shojmë, do e bajmë në gjë. Po, po, Do e bajmë në gjë, se jam po, ujku vjetër unë. Po prandaj pra po them pra që futu e digjeni bonin ai skandal ty edhe që të merret çik medet me ju, jo me mua edhe. Po sikur të bëjmë ndonjë skandal, ndonjë nga këto puthjet, ndonjë nga këto Po jo, përqafimet. po jo më dhe, o doktor. Si në për këto emisione. U je 81 vjeç më dhe, çe të bë? Si Mirë, hitesh, mirë, boni mirë, mirë. digjeni ai gjë. Mirë, po, mirë, mirë. Vetëm majtas po se fut aty se kom sa gjonat mia personalet. Po Okej? kush futet majtas o zotri? Po prandaj po Vetëm them. djathas. Digj që të gjesh aty, po jo të majtas, marrë vesh. Dakor, si Ha, urdhor? ha. Si urdhor? Ha, Ja po thras direkt Mulin. Thuj. Muli! Merr me di unë telefon se kena punë të hanën. Pe Hajde. për të mos, direkt. Shpejt. Alo, Fatmir.